السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Islami vazhdimisht na udhëzon për të arritur virtyte të larta, për të shfaqur virtyte madhore, qoftë në shtëpi, qoftë në shoqëri, dhe në çdo nivel të shoqërisë, qoftë me të afërmit, qoftë me të tjerët, dhe mësimi që përmendet për këtë çështje në Islam nuk përmendet në mënyrë kaq të detajuar në ndonjë fe tjetër, por për fat të keq pikërisht muslimanët sot, për sa i përket moralit në përgjithësi, janë në rënje ose konsiderohen të jenë në rënje. Jo muslimanët i kritikojnë, dhe sepse veprat e tyre janë kundër asaj që ata thonë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam me veprën e tij, dhe në raste të ndryshme duke porositur, duke këshilluar ummetin e tij, ka thënë që muslimanët duhet të arrijnë virtytet më të larta. Muslimanët në përgjithësi pretendojnë dashurinë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por praktika në veprën dhe sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam është për të mos thënë hiç. Kjo ishte ajo që ishte parashikuar edhe nga profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe për këtë arsye Allahu i Madhërisht e ka dërguar Mesiunin për mëtu alayhis salam. Por edhe këtë muslimanët e sotëm nuk janë gati ta pranojnë, madje po e refuzojnë me këmbëngulje në disa vende, në disa shtete. Pra kanë arritur kulmin në kundërshtim dhe në përdorimin e një gjuhe të ndytë, dhe duke hequr dorë edhe nga moralet e zakonshme, tregohen, pra muslimanët në vendet e tilla tregohen si një njeri tejet i ndytë në gjuhën e tyre, dhe përdorin atë gjuhë ndaj Mesiut premtuar alayhis salam dhe ndaj ahmedianëve, dhe këtë ata do ta pasojnë, sepse ju thash që edhe jo muslimanët po i kritikojnë ata, edhe kjo gjendja e tyre pikërisht neve si ahmedian duhet të na tërheq vëmendjen që ne
të mbledhim të gjitha forcat tona, të bëjmë të gjitha përpjekjet për t'i arritur virtytet e larta. Të cilat janë pjesë e mësimeve të Islamit dhe që janë treguar vetë nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ose në ndonjë formë tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam na i ka këshilluar këto virtyte. Përndryshe, ne që jemi bërë Ahmedian, nuk do të ketë në një dobi që e kemi quajtur veten Ahmedian. Nëse shikojmë veprën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shohim standarde të jashtëzakonshme, mund të shikojmë edhe jetën e tij të përditshme shtëpiake. Diku ai shikohet duke u treguar të jetë i pakënaqur ndaj bashkëshortes e cila i ngjiste nofk ndonjë gruaje tjetër, dhe diku tjetër shohim profetin sallallahu alaihi wasallam duke këshilluar bashkëshorten e tij, duke thënë që mos u trego pakënaqësi qoftë vogël për ndonjë punë të gruas tjetër. Diku tjetër profetin sallallahu alaihi wasallam e shohim duke këshilluar fëmijët se si ata duhet të ndërtojnë virtytet e tyre. Pra njëherë u tha fëmijëve, mos gjuani me gur pemët e njerëzve të tjerë, nëse jeni shumë të uritur, atëherë mund të hani frutat që kanë rënë poshtë, hurmat që kanë rënë poshtë, nëse nuk e duroni dot urin. Por gjithashtu i këshilloj që gjëja më e mirë për ju është që unë po lutem për ju, që Zoti ju shpëtoft nga një vështirësi e tillë, që ju të mos detiroheni as të merrni gjën e huaj, qoftë ajo që ka rënë poshtë. Pra me këtë mënyrë profeti sallallahu alaihi wasallam fëmijëve të tillë u ka tërhequr vëmendjen që të përkushtohen Zotit të Madhërisëm dhe jo të marrin sendin e huaj. Sepse pavarësisht se në rrethana të vështira edhe gjëra të tilla bëhen të lejuara, por profeti sallallahu alaihi wasallam synonte virtytin më të lartë dhe thoshte se pikërisht kjo është mirësia. Një fëmijë tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam e këshilloi në këtë mënyrë, i cili po hante shumë shpejt nga pjata e tij, edhe i tha, birë, se pari thuaj bismillah, ha me dorën tënde të djathtë dhe ha nga ajo që e ke përpara në pjatën tënde. Pra, edhe fëmijët duhet t'i këshillojmë në atë mënyrë që ato të gdhenden në natyrën e tyre. Pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam na ka treguar që gënjeshtra është një mëkat dhe vërtetësia është një mirësi, dhe këtë gjë duhet ta gdhendim tek fëmijët që nga fëmiria. Një sahab i profetit sallallahu alajhi wasallam tregon ngjarjen e fëmirisë së tij. Thotë që një herë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam erdhi në shtëpinë tonë. Dhe unë, nga që isha i vogël, thot, pas pak kohe, edhe pse profeti ishte në shtëpinë time, po dilja jashtë që për të lozur, nëna më thirri, u përpoq të më pengonte që unë të mos privohesha nga kjo atmosferë e bekuar. Edhe më tha, hajde të jap diçka. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha nënës, a do t'i japësh diçka? Nëna ime tha, po, unë do t'i jap një hurm. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që nëse nuk do t'ja jepje dhe ti vetëm për ta thirrur fëmijën e kishe përdorur këtë hile, atëherë do të bëje një mëkat që quhet gënjeshtër. Pra, edhe një fëmijë kaq të vogël, profeti sallallahu alaihi wasallam i tregoi
realitetin e vërtetësisë edhe si të ruhemi nga gënjeshtra, edhe këtë gjë ai e mbajti mend gjatë gjithë jetës, edhe tregon kur ishte i rritur. Një herë tjetër i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha dikujt, nëse ti nuk heq dot dorë nga mëkatet e tjera, hiq dorë vetëm nga gënjeshtra. Tani ne shikojmë që a janë këto standardet e muslimanëve sot që të ruhen nga gënjeshtra në çdo aspekt dhe ta vendosin vërtetësinë. Jo vetëm muslimanët e tjerë, ne vetë duhet të shikojmë vetveten, a i kemi këto standarde në jetën tonë të përditshme. Në një rrëfim tjetër thuhet që duke treguar për mëkatet e mëdha, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që mëkatet më të mëdha janë që të adhurosh dikë tjetër përveç Allahut, të mos i bindesh prindërve, dhe rrëfimtari thotë që profeti sallallahu alaihi wasallam ishte ulur duke pas mbështetje pas shpine, dhe më pas u qua dhe tha se mbajni mend gënjeshtra dhe dëshmimi i gënjeshtërt. Këto janë mëkatet e mëdha, dhe këtë e përsëriti kaq shumë sa që rrëfimtari thotë që ne sahabët dëshiruam që sikur profeti sallallahu alaihi wasallam të pushonte. Ne shikojmë profetin sallallahu alaihi wasallam edhe në një mënyrë tjetër se çfarë durimi ka pasur ai. Cili ishte standardi i tij i durimit? Si ai këshillonte në të tjerët? Një fshatar erdhi në xhami dhe filloi të urinonte brenda xhamisë. Sahabët zunë të vraponin edhe ta largonin atë. Profeti e ndaloi dhe tha që atje ku ai urinoi derdhni ujë, edhe tha që ju jeni krijuar për t'i sjellë lehtësi njerëzve dhe jo për t'i krijuar vështirësi. Tani ky fshatar vazhdimisht gjatë gjithë jetës së tij e përmendte dëmshurinë e profetit sallallahu alaihi wasallam. Sot duket që edhe shtetet islamike, qofshin dietarët, qofshin njerëzit, janë më shumti për të krijuar vështirësi përpara botës. Edhe në gjërat e thjeshta. Në një herë tjetër i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: nëse doni të dini se ju po bëni mirësi apo mëkat, atëherë shikojini fqinjët tuaj se çfarë mendimi kanë ata për ju. Pastaj përgjegjësve u tha që virtytet tuaja të larta do të shfaqen atëherë kur ju do ta kujtoni veten shërbëtor të popullit dhe do t'i shërbeni popullit me të gjitha aftësitë tuaja. Ku janë këto virtyte në liderët e sotëm tek muslimanët? Prandaj edhe përgjegjësit e xhamatit duhet t'i kenë parasysh këto gjëra. Pastaj kur profeti sallallahu alaihi wasallam gëzonte çdo pushtet, arriti fitoren, cili ka qenë standardi i virtyteve? Në kohën kur u çlirua Meka, profeti sallallahu alaihi wasallam paraqiti virtytet më të larta, saqë arriti t'i falte edhe armiqt, ata që vazhdimisht sollën vështirësi profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pikërisht kjo falje i bëri që shumë prej tyre e pranuan Islamin. Duke treguar virtytet e larta të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Mesiu premtu alaihi salatu wassalam në një libër të tij thotë: Allahu i madhërisëm duke u drejtuar profetit ton sallallahu alaihi wasallam thot: innaka la ala khuluqin azim. Do të thënë ti ke morale
madhore. Kuptimi I këtij ajeti është pikërisht sipas shpjegimit që kemi dhënë më përpara, që të gjitha moralet si bujaria, trimëria, drejtësia, mëshira, mirëbërësia, vërtetësia, vullneti e tjera, do të thënë vullneti për të duruar një vështirësi të saktuar, janë mbledhur tek ai. Pra të gjitha ndjenjat që ka zemra e njeriu, si respekti, turpi, sinqeriteti, butësia, sedra, qëndrueshmëria, dëlirësia, pastërtia, baraspeshimi, dhemshuria, trimëria, bujaria, falja, durimi, mirëbërësia, vërtetësia, besnikëria e tjera, nëse shfaqen me udhëzimin e mendjes në kohën e në vendin e duhur, atëherë të gjitha ato do të quhen morale, por realisht ato janë gjendjet dhe emocionet instinktive të njeriu, të cilat quhen morale vetëm kur realizohen me vullnetin e njeriu në kohën e në vendin e duhur. Pra të mos bëhen thjesht si zakon, si shprehi, por të shfaqen me vullnetin e plot të njeriu, që ato t'i sjellin rezultate të pastra. Nga njëherë njeriu detyrohet të ndeshkojë dikë, duhet të ndeshkojë tjetrin për të sjellë rezultate të mira. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam këshilloi antarët e xhamatit për të arritur virtytet e larta, thotë që virtytet njihen në dy rrethana. Edhe në rrethana e vështirësisë, pra kur njeriu heq vështirësi, dhe kur njeriu gëzon mirësi. Ai që tregon durim në kohën e vështirësive gëzon virtytin e lartë, dhe njëkohësisht tregon edhe urtësi dhe përullësi dhe drejtësi në kohën e gëzimit, gëzon virtytin. Këto të dyja rrethana u shfaqen dhe erdhën tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në mënyrën më të plotë, siç ju thash edhe më përpara, që si profeti sallallahu alaihi wasallam pati momentin e çlirimit të Mekës dhe arriti t'i falte edhe njerëzit që ishin armiq për vdekje. Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam thotë që njeriu duhet të shfaq virtyte në të dyja raste, edhe në të vështirësi, edhe në gëzim. Nëse ka vetëm një aspekt, atëherë nuk mund të cilësohen moralet tek ai. Nga që Zoti i Madhërisëm donte t'i përsoste virtytet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Një pjesë të jetës së tij e kaloi në Mekë, e pjesën tjetër e kaloi në Medinë. Profeti sallallahu alaihi wasallam tregoi durimin për të gjitha ato vështirësi të mundimshme të Mekës, dhe pavarësisht nga ato sfilitje, profeti sallallahu alaihi wasallam tregoi durimin dhe nuk hoq dorë nga mesazhi me të cilin kishte ardhur. Ndërkohë kur shkoi në Medinë, edhe të njëjtët mizor erdhën si të sklavuruar, profeti sallallahu alaihi wasallam i fali, pavarësisht se gëzonte gjithë forcën për të hakmer me ta. Pra ishin fjalët e Hazrat Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Duke treguar me të virtytet e profetit sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam shton: këto fjalë duhet t'i dëgjoni me vëmendje. Shumë njerëz kam parë dhe i kam studiuar që
Disa kanë bujari, por janë edhe shumë zemërak, zemërohen shpejt dhe shumë shpejt u mbetet hatri. Pra japin dikujt, mirë po më pas tregojnë favorin që kanë bërë. Pastaj thot, disa janë të dhëmshur, por janë koprac. Disa arrin të vrasin tjetrin nga zemërimi dhe për ullësin nuk kanë asnjë pik. Disa janë shumë të përullur, por nuk kanë trimëri. Pra, kur vjen momenti, nuk tregohen trim guximtar, por frekacak. Por është e vërtetë që çdo njeri mund të ketë të gjitha cilësitë, por edhe kjo është e vërtetë që nuk duhet të jetë i privuar tërësisht nga një virtyt i caktuar. Dhe duke treguar për profetin sallallahu alaihi wasallam tha që modeli i përsosur për ne është i profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur ai ishte i përsosur, atëherë profeti Allahu i madhrishëm tha që innaka la ala khuluqin azim, që o profet ti ke virtyte madhore. Prandaj edhe në kohën e vështirësive profeti sallallahu alaihi wasallam tregoi durimin më të përsosur që bota u habit. Dhe siç u tregova që kur e gjithë Arabia ishte në dorën e tij, i fali armiqtë e tij të përbetuar. Këto janë pra virtyte të larta që ne si musliman i vërtet duhet i kemi parasysh, ne që besojmë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në lidhje me këtë, Mesiu premtoi alayhi salatu wasalam si na këshilloi në mënyra të ndryshme, vazhdimisht duke sjell shembuj të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në një vend ai thotë që këto virtyte kanë qenë kaq të larta sa që njerëzit u dashuruan me të. Pikërisht këto virtyte treguan mrekullinë. Dhe më pas Hazrat Mesiu premtuar Islam thotë që nëse edhe ju do të ndiqni këtë praktik të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe do të tregoni virtyte, edhe ju mund të bëheni mrekulli bërës. Ai thotë që njerëzit, thot Mesiu premtuar Islam, paraqesin justifikime të ndryshme dhe përpiqen të shpërfillin mrekullit. Por virtyti i njeriu është një mrekulli e tillë, të cilën askush nuk mund ta kundërshtojë. E kjo është arsyeja, thot, që mrekullia më e madhe dhe më e fortë që i është dhënë profetit tonë të Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë pikërisht ajo e virtyteve, siç thot: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sigurisht ti qëndron mbi virtyte madhore. Thot Mesiu premtuar Islam, ndonse mrekullitë e profetit sallallahu alaihi wasallam në çdo aspekt ishin më shumë se sa të gjithë profetët e mëparshëm, por e para prej tyre ishte ajo e virtyteve, shembulli i të cilit nuk gjendet në historinë e botës. Dhe as historia e botës nuk mund ta tregojë këtë. Thot Mesiu premtuar Islam, sipas mendimit tim, çdo kush që heq dorë nga moralet e këqija dhe sjelljet e gabuara të tij dhe përvetson virtyte të mira, kjo është mrekullia e tij. Pra, sipas Mesiut premtuar Islam, kjo pikërisht është mrekullia, që njeriu të heq dorë nga vesi i keq dhe ta arrijë një virtyt. Për shembull, thot, ai që është shumë i rrept në natyrë dhe që zemërohet shpejt, nëse arrin të largojë këto sjellje dhe përvetson dëmshurinë dhe faljen, ose ai që është koprac, nëse heq dorë nga kopracia duke e zëvendësuar me bujarin, ose ziliqari shpëton nga zilia dhe krijon dëmshuri në veten e tij, kjo padyshim është mrekulli. Gjithashtu, thot,
Pra, Mesiu pentru Islam tregon që një njeri që ka një aspekt negativ, ai duhet ta largojë aspektin negativ edhe duhet të përvetësojë një aspekt pozitiv. Edhe ky ndryshim, thot Mesiu pentru Islam, është një mrekulli. Edhe çdo njeri mund të bëhet mrekullibërës i tillë. Thot, gjithashtu, kur njeriu u heq dorë nga vetë pëlqimi dhe vetë lavdërimi dhe përvetëson modesti dhe përulësi, përulësia e tij është mrekullia e tij. Pra, nëse keni vetë pëlqim dhe vetë lavdërim, duhet t'i heqni, t'i largoni ato dhe duhet të përvetësoni përulësinë. Thot, Mesiu pentru Islam, andaj, kush është nga ju që nuk dëshiron të bëhet mrekullibërës? E di që çdo kush dëshiron të bëhet i tillë. Atëherë, dijeni se kjo është mrekulli e gjallë dhe e përhershme, që njeriu ta arrijë ta përmirësojë moralin e tij. Sepse kësaj mrekullie, thot, kur nuk i humbet vlera, madje dobia e saj përhapet deri larg. Besimtarit i duhet që të bëhet mrekullibërës si para krijesave, ashtu edhe para krijuesit. Ka shumë nga ata që ishin pianec dhe qefli, të cilët nuk u bindën nga asnjë shenjë jashtëzakonshme, por ulën kokën kur dëshmuan virtytet e dikujt dhe nuk gjetën asnjë rrugë përveç se ta pranonin atë. Në jetëshkrimet e shumë njerëzve mund të lexoni se ata e kanë pranuar besimin vetëm sepse pan mrekullinë e virtyteve. Në përgjithësi, edhe njerëzit materialist në dukje tregojnë virtyte, por ato që ata i quajnë virtyte janë vetëm në përgjithësi shtirje, dukje dhe dëshirojnë ta provojnë veten se janë njerëz të mirë. Pra aty ku ata kanë edhe nuk kanë interesa, përpiqen të provojnë se janë njerëz të mirë. Në zemër kanë ndonjë gjë tjetër, ose kanë edhe ata të cilët përpara ndonjë oficeri, përpara ndonjë përgjegjësi të madh, tregohen që i bëjnë qef atij. Ndërkohë kjo është mudahana. Do të thënë, edhe kjo vjen për shkak të buracakut. Pra, për shkak të frikës. Mesiu premtulli sallallahu alaihi wasallam tha që ky nuk është mësimi i Islamit. Këto nuk janë virtyte që paraqet Islami. Virtyti është që njeriu ta tregojë nga zemra dëmshurinë. Kur e ka dëmshurinë në zemër, ajo shfaqet. Duke treguar këtë, Mesiu sallallahu alaihi wasallam tha, virtyte janë të dy llojshme. Së pari janë ato që paraqesin njerëzit e sotëm të ashtu quajtur me edukat, të cilët në dukje paraqiten si njerëz shumë dashamirës, por në zemër kanë hipokrizi dhe urrëtie. Kjo është kundër mësimeve të Kuranit. Edhe së dyti janë ato virtyte që edhe në zemër të kenë dëmshuri të vërtet dhe të mos ketë asnjë lloj hipokrizie dhe të mos bëjnë punët me lajke, siç e thot Kurani famulart, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Pra, ky është mësimi i përsosur, që njeriu duhet ta tregojë drejtësinë dhe kur aty ku ka nevojë që të bëjë edhe mirësi, duhet ta kapërcejë drejtësinë dhe të bëjë mirësinë. Dhe më pas do të shikojë edhe disa raste ku ai duhet të tregohet jo thjesht një mirëbërës, por duhet të ndihmojë tjetrin sikur të jetë i afërmi i tij. Kjo është metoda më e mirë. Dhe njerëzit që nuk e praktikojnë këtë mësim, zgjedhin në rrugë tjetër. Mësimi i vërtet kërkon pastërtinë e zemrës, dhe ata që nuk e kanë të pastër zemrën, nëse shikoni më vëmendje, edhe veprat e tyre nuk janë të pastra. Pra, ne kemi nevojë që ta ndjekim pëlqimin e Allahut. Mesiu sallallahu alaihi wasallam thotë që nuk ka garanci jeta, andaj falni namazin, përparoni në sinqeritet dhe vërtetësi. Ngreni standardin tuaj të vërtetësisë, në çdo fjalë tuaja, në çdo vepër tuaja ndiqeni vërtetësinë. Disa njerëz pyesin, cila është mirësia? Çfarë janë mirësitë? Disa mendojnë që vetëm namazet
nga jashtë, pra janë mirësi, ose ti i bësh dikujt ndonjë të mirë edhe kaq, kjo është mirësi. Duke e shpjeguar këtë temë në mënyrë shumë të bukur, Hazrat Mesihu premtoi alayhi salatu wasalam thotë që virtytet janë çelësi i mirësive të tjera. Ata që nuk e përmirësojnë virtytin, me kalimin e kohës ata mbeten pa ndonjë mirësi. Pra nuk bëjnë dot ndonjë mirësi me kalimin e kohës. Mesihu premtoi sa thotë se besimi im është që në botë çdo gjë është e dobishme, madje edhe ndyrësit, edhe helmi është i dobishëm, por njeriu që nuk kultivon virtyte të mira edhe nuk bëhet i dobishëm. Pra Mesihu premtoi Islam thotë se edhe helmi është i dobishëm, por njeriu që nuk përvetëson virtyte, ai bëhet i padobishëm. Pra dobia e njeriu është vetëm atëherë kur ka virtyte, sepse njeriu pa virtyte bëhet më keq se sa ngordhësir, pra nga kafsha e ngordhur. Edhe pikrisht sepse ngordhësirës i hyn në punë edhe lëkura, kockat, edhe pikrisht është kjo pozit, kjo deregje për të cilën Kurani famlar thot in balhum adall, që njeriu është më i devijuar se sa kafshët, njeriu i kësaj gjendje. Prandaj Mesihu premtoi Islam thot që virtytet janë çelësi i mirësive të tjera. Edhe në punët tona të përditshme, si shfaqim virtyte, Mesihu premtoi Islam thot që disa njerëz kanë shprehi që nuk i pëlqejnë lypsit. Kur vjen një lypës, zemrohen, nevrikosen. Dhe nëse kanë ndonjë nerv të mullas, pra të ashtu quajtur dietar, fillojnë ta shpjegojnë atë që nuk duhet të lypësh, në vend që t'i japësh diçka, në vend që t'i japin diçka, fillojnë t'i bëjnë moral. Dhe mbajnë vazet të gjata, mirë po ati nuk i japin ndonjë gjë. Për fat të keq, ata njerëzit e tillë nuk kanë mend, sepse nëse lypsi pavarësisht nga shëndeti ju pyet, duhet të dini që po bën gjuna ai. Dhe jo ju, nëse ai ju kërkon diçka, atëherë duhet, nëse keni diçka, jepjani, por ama mos e çurtoni. Madje hadithi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha, "Law ataka rakiban", që edhe lypsi sikur të vi me një mjet transporti, prap duhet ja japësh diçka atij. Ndërsa në Kur'anin famlar thot, "Wa amma as-sa'ila fala tanhar", mos e çorto lypsin. Pra në këtë ajet Allahu i madhrishëm, thot Mesihu premtoi Islam, Allahu i madhrishëm nuk ka bërë asnjë sqarim që mos e çorto filan lypës ose filan lypës, por në përgjithësi tha, lypsin mos e çorto. Pra ky është virtyti që ne nuk duhet të zemërohemi shpejt ndaj lypsit, sepse është synimi i djallit që ne të zemërohemi ndaj tij dhe të privohemi nga mirësia që mund ta bëjmë më pas. Thot, mbajini mend, një mirësi sjell mirësinë tjetër, në të njëjtën mënyrë, një ligësi sjell ligësinë tjetër. Dhe ashtu si gjërat kanë një forcë tërheqëse, në të njëjtën mënyrë Zoti i Madhrishëm ka lënë këtë tërheqje në çdo vepër që bën njeriu. Andaj, kur ju thot do të silleni me zemër butësi ndaj lupsit, atëherë juve do t'ju lirohet zemra, do të ndjeni një ngazëllim në zemër, edhe ky ngazëllim ju sjell mundësi për të bërë një mirësi tjetër. Pastaj në shoqërinë tonë, në përgjithësi, ngrihet pyetja edhe për mirësinë ndaj prindërve, sidomos atëherë kur ata nuk janë ahmedian
madje janë kundërshtar të xhamatit, si duhet të sillemi me ta? Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam duke këshilluar një njeri të tillë, pra Sheikh Abdulrahman Sahibin, i cili nuk ka qenë musliman, pastaj e pranoi Islamin dhe pranoi edhe xhamatin, e këshillon, thotë që për prindërit duhet të bësh shumë dua, shumë lutje dhe sa të kesh mundësi duhet të shërbesh atyre dhe duhet të tregosh virtytin tënd që ata ta kuptojnë që ti je ndryshe nga ajo që ke qenë më përpara dhe do ta kuptojnë që Islami ka një virtyt të lartë. Mesiu premtuar Islami thotë që mrekullia e virtytit është shumë e qëndrueshme. Ndoshta nga kjo edhe prindërit tuaj të kenë ndikimin e Islamit. Nëse prindërit ju japin një porosi që nuk ju kundërshton fen, atëherë ju duhet t'i bindeni me gjithë zemër dhe shpirt. Në një event tjetër Mesiu premtuar Islam tha që janë pikërisht virtytet që e bëjnë njeriu të dallohet nga kafshët. Duke treguar këtë, ai thotë kafshët nuk mund të dallojnë nëse ushqimi është i tepërt apo i pakët. Çdo gjë që u vjen përpara e përpinë. Dhe Mesiu premtuar Islam dha shembullin e qenit që ai nuk di se sa duhet të hajë. Ndodh shpesh që ha pa pushim edhe më në fund vjell. Dhe e tillë është gjendja e disa njerëzve që kanë kaq shumë lakmi, saqë qoftë ushqimin, qoftë pasurinë, përpiqen të arrijnë në çfarëdo lloj mënyre, qoftë të lejuar, qoftë të ndaluar. Kjo është sjellja e kafshëve, sepse dhe kafshët nuk dinë nëse ushqimi që e kanë përpara u ka ardhur nga një rrugë e drejtë apo nga rrugë e padrejtë. Pra, ne duhet të bëjmë dallimin mes në veten tonë nga kafshët, thot Mesiu premtuar Islam. Së dyti thot, kafshët nuk bëjnë dallimin në halal dhe haram, dhe jep shembullin e kaut që asnjëherë nuk mund të bëj dallimin që kjo kullot i përket tjetrit, për shembull, nëse kullota e pronarit të tij nuk ka në një rrethim, ka shumë mundësi që pa i ndjerë të kalojë në kullotën e tjetrit edhe të kullotet aty. Ndërkohë ajo ishte e ndaluar për të. Pra njerëzit që nuk e kanë këtë ndjeshmëri nuk janë më njerëz, por u përngjajnë kafshëve. Dhe më tutje Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që njerëzit e tillë nuk ngurojnë të hajnë, të glaborojnë edhe pasurinë e jetimëve, ashtu siç përpara lopës nëse jep një bar që nuk është nga kullota juaj, ajo nuk e ndjen, ajo do të hajë atë. Kjo është pikërisht shpjegimi i ajetit që wan naru maswa lahum, që streha e njerëzve të tillë është zjarri, sepse nuk e ndjejnë më. Ndaj Mesiu premtuar Islam thotë që ka dy aspekte. Njëra është që ta keni madhështinë e Zotit në zemrën tuaj, edhe çdo gjë që del kundër kësaj është kundër virtyteve. Dhe gjithashtu, së dyti, të keni dëmshuri ndaj njerëzve, ndaj krijesave të Zotit, dhe çdo gjë që del kundër kësaj është gjithashtu kundër virtyteve. Kështu që ne nëse nuk i përmbushim obligimet ndaj Zotit, nuk i përmbushim virtytet. Po ashtu, nëse nuk tregohemi të dëmshur ndaj njerëzve,
Gjithashtu atëherë në këtë rast nuk kemi virtyte. Mesiu premtulli sallallahu alaihi wasallam më tutje thotë se për fat të keq shumë pak ka njerëz që i kuptojnë këto gjëra që janë qëllimi i jetës. Një tjetër vesë që e pengon njeriu nga mirësitë është mburja dhe krenaria, madje ajo sjell zemrimin e Zotit të Madhërisëm. Mesiu premtulli sallallahu alaihi wasallam thotë që sufistët thonë se tek njeriu ka shumë gjind të veseve. Pra brenda njeriu ka plot gjinde që shkaktojnë vese, edhe kur ato fillojnë të dalin nuk pushojnë. Dhe gjindi i fundit është gjindi i krenarisë dhe i mburjes, i cili nuk mund të dalë derisa njeriu nuk bën lutje shumë të gjata dhe të sinqerta duke qarë përpara pragut të Allahut. Ka shumë njerëz që e quajnë veten të përulur, por prapse prap atyre u mbetet në një fije e mburjes dhe e krenarisë. Disa njerëz kanë mburje për shkak të pasurisë, edhe mendojnë për tjetrin që ky nga ka ardhur, që nuk ka asnjë kokër leku. Disa njerëz kanë mburje për shkak të vetvetes, për shkak të fisit. Disa njerëz kanë mburje për shkak të dijes. Kur një njeri flet gabim përpara tyre, ata bërtasin që ky është ignorant, ky nuk di të thot asnjë fjalë, ky është naiv e tjera. Pra ka një lloj krenarish dhe të gjitha këto e ndalojnë njeriu të bëjë mirësi dhe të bëhet i dobishëm për të tjerët. Ne duhet të ruhemi nga të gjitha këto llojet e krenarive. Mesiu premtulli sallallahu alaihi wasallam thotë që ai që ka forcën e virtyteve ka gjithashtu forcën për të bërë shumë mirësi. Thotë pikrisht largimi nga virtytet përbën mëkat. Pra Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që kur njeriu t'i jepet mundësia për të bërë mirësi, kjo vjen kur ai heq dorë nga veset, largohet nga veset dhe kultivon virtyte në vend të tyre. Thot Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam, një njeri për shembull që bën zina, pra bën kurvëri, ai nuk e çan kokën se sa shumë do t'i dhimbset bashortit të asaj gruaje nëse ajo grua është e martuar. Pra po të jetë i virtytshëm, ai do ta ndjejë dhimbjen e tjetrit edhe nuk ta bëj këtë mëkat, edhe do të ruhet nga ajo. Kështu që kur njeriu do të jetë i virtytshëm, vetvetiu do të ndjejë se sa shumë pasoja ka ky ves. Një njeri tjetër që vjedh arrin që e përlan gjithçka që ka një njeri i varfër në shtëpinë e tij, pa i lënë as bukën e gojës, bukën e vaktit, se i ngurtësohet zemra. Edhe Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që nëse edhe ai do ta ndjente dhimbjen e tjetrit, nuk do të viste. Për ditë dëgjojmë në lajme, pra Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që filan fëmijë u vra për shkak të lakmis ndaj pasurisë, një filan grua u vra për shkak të një problemi tjetër shoqëror. Dhe gjitha këto nuk do të ndodhnin nëse njerëzit do të kishin virtyte. Pra kur njeriu nuk ka virtyte, nuk ka frikë ndaj Zotit, nuk ka dëmshuri ndaj njerëzve, ndodhin këto ngjarje rëndom. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam duke këshilluar xhamatin e tij thotë që ai njeri që tregon ndryshimin e virtyteve fqinjit i tregon mrekulli. Dhe kjo pikrisht i bën ndikim tek fqinji i tij. Njerëzit akuzojnë xhamatin ton që ky xhamat nuk do të përparojë, ose njerëzit e këtij xhamati trillojnë
që njerëzit e këtij xhamati janë të pavërtetshëm dhe gënjejnë e tjera. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë që së pari ata duhet të dinë që njerëzit që hyjnë në këtë xhamat e përmirësojnë veten dhe kjo gjë duhet t'i bënte që ata të pendoheshin që ngrejnë akuza të tilla. Pra, një fëmijë i pastër sjell nam të mirë babait të vet. Edhe thot Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, edhe ai që hyn në bejt në xhamat duke bërë bejtin është si fëmijë, edhe nuk duhet që asnjëherë akuzat e kundërshtarëve të dalin të vërteta. Ashtu siç babai biologjik bëhet shkaktar për të sjellë fëmijën në tokë, në të njëjtën mënyrë, thot Mesiu premtuar alayhi salam, babai shpirtëror bëhet shkaktar për ta çuar atë deri në qiell. Thot, a ju pëlqen që fëmia juaj t'ju njollos emrin duke shkuar tek kurvat, duke luajtur bigjos ose duke bërë punë të fëlliqta? Unë e di që asnjëri nuk do një gjë të tillë. Por kur një fëmijë prap bën një gjë të tillë, atëherë nuk mund t'i mbyllim gojen e botës. Dhe bota do t'i referohet babait të tij duke thënë se ky është i biri i filanit që ka bërë këtë punë të fëlliqt. Në të njëjtën mënyrë, kur një njeri hyn në xhamat edhe nuk e merr parasysh madhështinë dhe nderin e xhamatit dhe vepron kundër, atëherë ai hyn në zemërimin e Allahut dhe në këtë mënyrë ai jo vetëm shkakton shkatrim vetvetes, por i privon edhe të tjerët që të gjejnë rrugën e udhëzimit, sepse kur ata do të shikojnë shembullin e tij, ata nuk do t'i afrohen xhamatit. Andaj edhe ata do të privohen nga bekimet që ka xhamati. Andaj Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot, sa të keni fuqi, kërkojini ndihmë Allahut përmes lutjeve dhe përpiquni që t'i largoni dobësitë tuaja. Aty ku do të jeni të pafuqishëm, ngrini duart me sinqeritetin e plot dhe me të qartë dhe me përulësi dhe me përgjërime, sepse sinqerisht ju them që duart e tilla nuk kthehen duar bosh. Unë ju them nga përvoja që mira e mira lutje më janë pranuar. Dhe thot, është plotësisht e vërtet që ai që nuk ka dëmshuri për njeriu tjetër është koprac. Unë nëse shikoj një rrugë që ka vetëm mirësi, atëherë është detyra ime që unë të trembetoj gjithë njerëzve që të vinë edhe të përfitojnë nga kjo rrugë, pa u shqetësuar që nëse të tjerët e pranojnë apo nuk e pranojnë. Gjithashtu Mesiu premtuar alayhi salam thotë, derisa njeriu nuk përpiqet temase dhe nuk lutet jashtëzakonisht shumë, fara e mëkatit nuk largohet nga zemra. Allahu i madhrishëm thot, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Do të thënë, Zoti i madhrishëm nuk i largon fatkeqësinë, belan ndaj në një populli derisa ai popull nuk e përmirëson vetveten. Pra, thot, kjo është një praktikë e pandryshueshme e Allahut, siç thot, "Walan tajida li sunnatillahi tabdila." Prandaj, qoftë xhamati ynë, qoftë dikush tjetër, mund të ndryshojë moralin e vetëm atëherë kur të përpiqet dhe të bëjë dua pa mas. Allahu na mundësof që ne ta ndjekim modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe virtytin ton të shfaqim në çdo rrethan, në çdo situatë siç duhet. Allahu na bëf që standardi i virtyteve tona të jetë për shkak për të tërhequr pëlqimin e Zotit dhe jo për dukje. Ne të kemi dëmshurinë e sinqertë ndaj njerëzve, ne të jemi ata që ngrejmë nivelin e takvas, ne kemi pranuar imamin e kohës. Atëherë edhe mendimi ynë gjithnjë duhet jetë që asnjë vepër jona të mos jetë kundër Islamit, kundër profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe kundër Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam, dhe të mos i sjell njoll këtyre burimeve,
të pastra. Madje ne gjithnjë ta përhapim mësimin e vërtetë të Islamit dhe të bëjmë ndikimin tek bota nga kjo rrugë. Dhe më së shumti ne të jo vetëm që të përpiqemi vazhdimisht për këtë, por gjithnjë t'i lutemi Allahut të Madhërisëm që ai të na ndihmojë në këtë drejtim. Pas namazeve do të udhëheq një gjenazë ghaib, e cila është të ndjerit Sheikh Abdul Majid sahibit, të birit të Sheikh Abdul Hamid sahibit, që banonte në Lagjen Defense Society në Karachi, ndroi jetë më 15 shkurt në moshën 88 vjeçare. Në fisin e tij Ahmediati ka ardhur nga gjyshi i tij Sheikh Nur Ahmed sahibi nga Jalandhar, të cilin Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam e përmendi në librin e tij Anjami Atham, duke rreshtuar atë në njëri prej 313 sahabët e tij në vendin 242. Indjeri lindi në vitin 1929 në Jalandhar, pasi mbaroi shkollën e mesme nga Kadiani, nga Talim Islam College Kadian. Në Government College Lahore mbaroi inxhinierin kimike dhe pastaj mbaroi dhe masterin, dhe nga 51 deri 53 erdhi në Angli dhe nga Surrey University mbaroi Meteorological Engineer. Pastaj shërbeu në pozita të ndryshme të xhamatit, në poste të ndryshme të xhamatit vullnetarisht, si presidenti i lagjes dhe sekretari për ndihmat dhe antari i bordit Tehrik e Jadidit kombëtar të Pakistanit. Ai la pas një vajzë dhe e cila është bashkëshortja e Tariq Sajjad sahibit, dhe ta kanë 2 fëmijë, pra ndjeri ka 2 nipër dhe një mbes. Nipi i tij thotë që ai ka pasur shumë kontakt me njerëzit e ditur të xhamatit. Thotë që kur mbaroi shkollën e mesme, në atë kohë kur ishin provimet, po kthehej nga shkolla, e takoi Hazrat Maulana Sheli sahibit. Maulana sahibi e pyeti si e kaloi provimin. Ai tha se jo, nuk e bëra mirë provimin. Maulana Sheli sahibi aty ngriti duart dhe bëri dua për të, dhe më pas i dha lajmin e gëzueshëm që e kishte kaluar provimin. Indjeri thotë që nga ajo ditë deri në fund ai nuk ka pasur në një provim që nuk e ka kaluar me sukses. Dhe në fakt edhe në shkollën e lartë ai ishte ekselent i fakultetit. Kur u vendos në Karachi, pati probleme edhe nga jo ahmedianët, një kundërshtim shumë të ashpër nga ata, dhe nuk arriti të qëndronte në një punë të saktuar. Më pas vendosi të bënte biznes, dhe e nisi biznesin me betimin që duke lënë një pjesë të vogël për mbijetesën e vet, gjithçka tjetër do t'i dhuronte, pra gjithë përfitimin do t'i dhuronte xhamatit. Edhe këtë betim ai e mbajti deri në frymën e fundit të jetës. Pra ai shpenzoi pa mas për xhamatin. Hazrat Kalifi i 4 rahimahullahu alai, kur nisi kanalin satelitor MTA, atëherë Sheikh sahibi dha një shumë të madhe prej 10 milion rupi në shërbim të xhamatit. Po ashtu kur po bisedohe që të ndërtonim një xhami në Rusi, në atë kohë Hazrat Kalifi i 4 akoma nuk kishte bërë në një thirrje, dhe Sheikh sahibi atëherë ishte në Angli dhe thjesht dëgjoi diskutimin e misionarëve. Në atë kohë shkoi tek sekretari privat i kalifit të xhamatit dhe dhuroi një shumë të madhe, përsëri 10 milion rupi. Dhe Hazrat Kalifi i 4 e pëlqeu shumë gestin e tij. Po ashtu misionari i Karachit thotë që kur ndodhi ngjarja e 28 majit 2010-s, kur 2 xhamit e xhamatit janë sulmuar dhe mbi 90 veta kanë rënë dëshmor, një ditë thotë
Unë, pra misionari thot që unë shkova në zyren e xhamatit dhe pash që sekretari i financës po priste një faturë çanda dhe shkruante 0 pas shtonte 0 pas 0. Dhe e pash dhe i thash mos po bënte ndonjë gabim. Më tha jo, Sheikh sahibi dhuroi 10 milion rupi përsëri për arkën e Bilal, pra xhamati ka një ark për Bilal fund për të përsekutuarit. Dhe gjithashtu ai dha shumë kontribute për projekte të mëdha të xhamatit dhe shumë të mëdha. Ndërkohë jetën e kaloi kaq të thjesht saqë askush nuk mund të dallonte që ai ishte pronari i 2 kompanive të mëdha dhe është një pasanik i madh, sepse çdo gjë që fitonte, duke lënë një pjesë të vogël për shpenzimet e shtëpisë, gjithçka tjetër ja jepte xhamatit. Dhe në fund bëri edhe testamentin që gjithë pasuria e tij t'i kaloi xhamatit. Allahu e mëshiroft dhe ja ngrit nivelet në xhenet. Zoti i ruajt nipërit dhe mbesën dhe të bien, dhe edhe ata i mundsoft që të ndjekin hapat e të ndjerit pas namazeve, do të udhëheq siç ju thash xhenazën ghaib të ndjerit. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله